Gjithmonë. Ushtarët e Ukrainës sollën në fush betejë në verilindje të vendit të shkatruar nga lufta armët e artilerisë së rënd amerikane Howitzer. Bjegom! Bjegom u kodën bleka muka! Muajin e kaluar, Shtetet e Bashkuara i dërguan Ukrainës një tjetër grup topash Howitzer të llojit M777 me predha 155 mm-she. Dërgesa ishte në kuadër të paketës së ndihmës ushtarake të Shteteve të Bashkuara për të penguar përparimin e Rusisë në sulmin kundër Ukrainës, i nisur në shkurt të këtij viti. Në varësi të llojit të predhës së përdorur, topat Howitzer mund të lëshojnë deri në 5 predha në minutë, me një rrezë veprimi nga 24 deri në 30 kilometra. Ministria jashtme Ukrainës thot se e vlerëson çdo ndihmë të ofruar, por përderisa kjo nuk mjafton për ta fituar luftën, Ukraina do të vazhdojë të kërkojë më shumë. Mbi 30 vende të ndryshme i kanë dhënë Ukrainës një numër të madh pajisjesh moderne dhe të fuqishme ushtarake. Mes luftimesh në rajonin e Kharkivit, një ushtar Ukrainas i njohur me Novkën Enot, thot se që nga vitit 2014, kur ushtarët rus kaluan kufirin me Ukrainën, qasja Ukrainasve ndaj rusëve ka ndryshuar. Nuk jemi më popull mik, tani për mua kom vllazëror është Evropa, aty ku jemi nisur, po shkojmë nga dal, por me hapa të sigur, thot ai. Se je Evropa. Në periferit të qytetit të dytë më të madh të Ukrainës, historiani Roman Semeniha jep ligjërata frymëzuese për ushtarët Ukrainas. Ai shoqëron pjesëtarët e batalionit në pozicionet e tyre në përpjekje për të ngritur moralin e ushtrisë. Ushtarët dërmohen, ndihen të lodhur, prandaj është rëndësishme t'u jepet mbështetje emocionale. Njerëzit duhet të dinë se për çfarë po luftojnë, niprit e kujt janë, se ne jemi pasardhës të kozakëve Ukrainas, luftëtar të ushtrisë rebele ukrainase. Në fakt ne jemi një kom paqësor, por njëkohësisht shumë luftara kur na sulmojnë, thot historiani. Armët perëndimore pritet të kenë ndikim të madh në fushën e betejës, duke ndryshuar dinamikën e luftimeve pas gati 5 muajsh. Ministria jashtme ruse kritikoi Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë për ndihmën në trajnimin e forcave të armatosura të Ukrainës, ndërsa akuzoi Washingtonin se i ka ofruar Ukrainës instruktor për të ndihmuar forcat e Kievit në përdorimin e sistemit të raketave me lëvizshmëri të lartë HIMARS. 3:40 sekonda.